jetët e duhura në vizatim, shtërëndësishme të përdoren lapsa plumbi, shumë lapsi 8B, mund të përdoret lapsi 4B, është një gjithashtu lapsi 2B, lapsi 4B dhe 2B, këta të dy lapsa ndihmojnë në pjesët e syve, të hijes e fytyrës, edhe detë në detaj që mund të bësh tek floku. Përveç këtyre mund të përdoret edhe kartoni i presuar, për të dhënë format edhe pjesët delikate. Mund të përdoret edhe fazoleta. Gjithashtu, fotot duhet të jenë dy copë, për arsye se një do të jetë e gjithë, për të parë pjesët e krave të veshjes, duart ose këmbët, edhe një pjesë tjetër, një foto tjetër do të jetë nga afër, për të parë detajet e fytyrës edhe të flokut. Para shumë unë kam punuar me lapsin 8B në pjesën e flokut, lapsi 8B që përdoren për flokun. Edhe për t'i dhënë formën e duhur, kemi shëmbull pjesët këtu tek floku. Foton e mbajmë gjithmonë afër për të parë mirë në pjesët e flokut, jo vetëm të flokut, edhe të pjesës e fytyrës. Është e rëndësishme kjo gjë sepse duke mbajtur afër nuk mund të shpërqendrohen sytë. Edhe pjesë e flokut këtu do të jenë identik siç është këtu, këtu duhet bërë një lloj. Floku pasi mbushet i gjithë, pasaj mund të ketë nevojë prapë për laps. Edhe në fund fare punohet me ngom. Nxjerë si që duhet vizatimin, është rëndësishme t'i përmbajmë originalit fotografisë. Pasi jepet edhe një herë, me laps, mund të ketë nevoj pasaj për të punuar detajet me gomë. Zakonisht, për të punuar me laps plumbi, punët sfumuara duhet të jetë fleta shumë me lëmuar, mundësish matë pa pore, pa gjë. Lapsi duhet të jepet një formë si që është floku. Ndihmojnë në këto aspekte edhe kur punojmë palat e rrobave, për shembull, të ndihmojnë të japësh formën e bukur të njëjtën gjë siç bën edhe me flokun.
thënë, se ne kemi punuar këtë pjesë këtu, që rëndësishme të përdorim gomë, kemi dy lloj gomësh, kemi gomën plastelin, por kemi edhe gomën që nuk është plastelin, është me ngurtë. Për shembull, në lidhje me këtë gomë, ne mund të përdorim një gomë më të vogël, ose gomën e zezë, se kjo është me ashpër se goma e bardhë se plastelina. Përdorim në pjesët e flokut, është e rëndësishme të përdorim mirë gomën, edhe ta kemi me cepa, sidomos me cepa të më të mirë. Shumë e përdorim edhe mund të japim pjesët e flokut, si që duam ne. Kemi bërë pjesët e flokut në vende-vende. Nëse ka në një defekt në një gjë, mund të modelohet duke përdorur prap lapsin. So I step inside, pour a glass of wine. With a full glass and an empty heart, I search for something to occupy my mind. But you are in my head, swimming forever in my head, tangled in my dreams. So I leave my bed and I try to dress, wondering why my mind plays tricks and fools me into thinking you are there. Swimming forever.
I would run away.